Lorenza Shorva, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve për ftesën. Unë fakt kisha menduar që mjekët në Rinës në këtë moment, ose ishin thjesht në këtë moment, dhe ishe një shërbim emergjence mjekësor i Rinës, për Rinësin, por në fakt doktori më informa, më tha që kjo është një shërbim permanent, shërbim i përhershëm. Edhe ka shumë njerëz që nuk e dinë, kujtojnë kështu si unë që nuk ka doktor Rinës. Ka doktor Rinës, në çdo aeroport të botës, më tha doktori ka shërbim mjekësor. Na i bëjnë të pyetë edhe këto ditë që tani keni ardhur në aeroport. Jo, por na sillni pak një nuk e di, një copë panorame të Rinës sot. Apo është një, nuk është situatë normale? Mbarë nga këndëshrimi, unë po e filloj me pyetjen dhe me bashkëbizetimin që bëm pak më përpara. Pra në aeroportin Nën Tereza të Rinasit, bazuar në një rregullore ndërkombëtare të shëndetit që është aprovuar në 2005 nga gjithë vendet anëtare të OKB-s, ka një shërbim që quhet Health Authority, pra shërbimi shëndetësor që merret kryesisht me ngjarje të shëndetit publik, pra ka të bëjë kryesisht me ngjarje që janë të lidhura me sëmundjet infektive. Është me rregullore ndërkombëtare që çdo aeroport do ta ketë këtë shërbim. Ky ka ekzistuar dhe më përpara dhe ekziston edhe tashti në këtë situatë që diskutohet, është një shërbim i përbërë nga mjek specialist, epidemiolog ose të shëndetit publik, është shërbim 24 orë në ditë, 7 ditë e javës, 12 muaj të vitit. Është punë e bukur? Për mua po, sepse jam specialist i kësaj fushë. Jo, po mund të jetë interesante tani në këtë moment, po në kohë paqe, mund të jetë një punë e mërzitshme apo jo? Jo, për mua prapë thashë në është një punë të në ka impenjimet e veta, ka të pjesën interesante, profesionale të punës, sepse edhe në pjesën tonë rutinë ne merimi me qekimin e sëmundjeve infektive që mund të vinë në çdo moment, nuk ka të bëjë me situatën e tanishme. Kemi një punë të tillë që fillon që nga kontrolli i avionave, i aeroportit, i pasagjerve, kemi ato protokollet tona që i zbatojmë çdo ditë javës. Po, ky moment është momenti i pazakontë apo për ju është rutinë? Për mua jo, sepse personalisht kam 15 vjet që punoj në aeroportin e Rinasit, jam shef i këtij shërbimi, kam kaluar disa epidemi të tilla, duke filluar që nga gripi shpendëve, i derave, ebolën, zikën. Kështu që për mua është një situatë normale përveç pjesës, domethënë tash që shoh një panikizim të popullatës. Vetëm se situata, nuk e di, me sytë tuaj mund të jetë edhe një gjë e zakonshme, po me sytë e njerëzit si puna ime që informohen çdo ditë që prit u rrit numri të vdekurve në Itali, është u afër, fluksi i udhëtimeve është frekuent, shpesht. Shpesht. Kështu që ne nuk e shohim kështu, e shohim si situatë pazakontë. Është drejt, më pyetë si profesionisti kësaj fushe, unë pash me idhatë, duhet ju them edhe tjetër që përveç se profesionisti kësaj fushe, unë jam familjar vet, jam prind vet, kam rrezin tim shoqëror dhe familjar dhe normal domethënë që e shikoj dhe këtë sensibilizim të situatës te njerëzit e tjerë. Por unë jam personi i parë në aeroport që kam kontakt me këta njerëz, personi i parë i rizikuar nëse mund të themi, dhe për pyetja që i bëhet doktorit Najadës, përderisa unë jam i qetë, besoj se dua të transmetoj të njëjtën lloj qetësie te popullatave. Do u sugjeronin njerëzve të udhëtonin në këtë moment? Edhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk ka ndonjë udhëzim për kufizim të udhëtimeve. Normalisht do ju këshilloj një këshill thjesht të pasagjerëve që duan të udhëtojnë në Kinë, po kryesisht në vendin e infektuar, pra në atë vatrën e infeksionit do ishte një këshill, domethënë që doja u jepja. Por diku që do të shkojnë në breshe, do i thonë shko? Pa tjetër, në breshe nuk... Po është e zonë aty? Zona e Lombardis. Po, pse mos të shkojnë? Përse vetë Lombardia nuk është e ka karantinim, apo ka në një problem. Janë vetëm dy zona në Italinë që janë vend në survejim të shëndetit publik. Ja, shkollë, shkollë janë mbyllur. Në disa regione. Në disa regione. Stadiumet po mbyllen. Janë anulluar disa ndeshje. Ja, këto janë masa paraprake që i merr një qeveri edhe për sensibilizimin e njerëzve dhe për qetësimin e njerëzve. Kroacia, lexova dje unë apo sot mjes, Kroacia, Greqia, duhet se edhe Irlanda kanë bllokuar njerëzit që duan të udhëtojnë për në Itali, ose duan të vinë nga Italia. Apo nuk e di, nuk e di këtë informacion. Nuk e kam këtë informacion, unë di që dje në Mosgaboj vetë Komuniteti Europian ka dalë me një komunikat të tillë që nuk e rekomandon të kufizimin e udhëtimeve. Edhe ne si specialistë të shëndet publik, për shumë për momentin, nuk ka kufizim të udhëtimeve vinë, dhe ju e besoj keni këtë informacion, ka mbi 14 linje që vinë çdo ditë në Italinë, që vinë që dhe nga Lombardia, që dhe nga zonat të tjera të Italisë. Po ju në këtë moment që bërë exakt? Vinë? Ata ndjekën procedurën e thjeshtë apo kanë në përmjet jush?
kalojnë në për një nesh, në Se cili për atyre? se cili për atyre, ka dy lloj protokollesh. Do të po ja marrë që nga fillimi, me rastin e shpallës e emergjensës, pra kur shpallë e emergjensa shëndet publik nga UBSH-ja para 2 javësh, pra me Kinën, ishte një protokoll tjetër, i cili zbatoi kryesisht me pasagerët që kishin origjinë fluturimi, sepse ata doktoreshin nga Jada, pra që një person tjetër i suspektuar duhet të ketë një kompleks zjarrash, nuk është vetëm temperatura, sepse temperatura është dhe gripi sezonal. Pra me pasagerët që kishin nga Kina, ne kishim tjetër protokoll që po doni mund t'ju shpjegoj. Ndërsa me pasagerët tash që vinë nga Italia, pra me transmetimin komunitar që ndodhi tash në Itali, është një procedurë tjetër, të cilat më përpara nuk çekoheshin, sepse ishte ajo pjesa që nuk kishin në risk. Momentin që në Itali janë shpallur këto raste, pra janë evidentuar këto raste, ne kemi filluar jo vetëm zonat e prekura, po gjithë linja që vinë nga Italia, ne po i çekojmë. Po i matet temperaturat të gjithë pasagerëve që hynë në aeroportin në Tereza Danilas. Me çfarë matet temperaturën? Me termometra laser. Se cili do thar? Se cili do thar. E ku ndryshon protokolli në rastin e udhëtarëve nga Kina me rastin e udhëtarëve nga Italia? Atëherë me rastin e udhëtarëve nga Kina, ishte ajo historiku udhëtimit që ne nga që ishte nga zona e shpërtimit, në radhë të parë kishim një sked, e cila është sipas gjithë protokollit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ku i kushtohet rëndësi historisë së udhëtimit. Pra nga vinte, vinte nga Pekini, nga Shanghai, ne kishim hartën e zonave të prekura me sasinë e njerëzve të infektuar, ditët e qëndrimit, vendet ku ishte tranzit, sepse llogaritat e aprimuan inkubacionit që ju thoni me të drejtë, pra intervistoheshin mirë, mbushëshin skedat personale, momentin që nuk kishim asnjë lloj dyshim, pra as temperaturën, as histori udhëtimit, atëherë ta lejohen të vazhdojnë udhëtimin. Por pasi ju merret dhe një numër kontakti dhe një adresë eksakte ku ata dojnë, që në rast të një po themi një shpërthimi të mundshëm, atë disa shenjave që ata mund të kenë në të ardhmen, ata të kontaktohen. Jo, gjetin staf apo jo, keni staf shtesë? Që ditën e premte me shpërtimin komunitar që ndodhi në Itali, me urdhër të Ministrisë së Shëndetësisë, është dyfishuar stafi në gjithë pikat kufitare të kontrollit shëndetësor, edhe në aeroportin në Tereza, sigurisht. Por nëse do shfaqet disi mori i para shqiptar me koronavirus, në rinas ndryshon situata apo? Rina si është e njëjta gjë, është e njëjta procedurë, do të thonë nëse do shfaqet, do dalin testet laboratorike siç e tha doktoresha Najada. Procedura jonë është standard, pra jemi ne të parë që japim alertin nëse ky person është i suspektuar apo po flas për pasagerët që vinë. Pra nëse kemi shenja klinike, shoqëruar me një histori udhëtimi dhe me disa të dhëna të tjera, ne lajmërojmë 127-ën, pra shërbimin e emergjencës kombëtare shëndetësore dhe në raportin e Tereza të Rinasit ka dhe ka pasur një dhomë karantinimi provizore, pra se fjala karantinë është provizore, duke si më të mërshme se izolimi, po karantini është më lehtë. Nuk kam lexuar që shumë shqiptarë që banojnë në Itali dhe punojnë në Itali janë kapur nga paniku dhe e shohin Shqipërinë si një shtret sigurt, edhe marrin rrugën për të ardhur, por ndonjëherë për atyre edhe mund të jetë i prekur nga virusi. Edhe mund të jetë nuk po ashtu, por në momentin që ai nuk ka asnjë lloj manifestimi klinik, nuk ka shenja, nuk është i suspektuar nga pjesa e strukturave të shëndetit publik. Ne po intervistojmë të gjithë, po i masim temperaturat të gjithë. Si e vetmja mënyrë, do të thonë, për momentin, sepse nuk ka procedurat e tjera në gjithë vendet e botës, bilesa ata po nga thonë që dhe në aeroportet ku ata janë, nuk është se janë këto masa dhe vërtet, nuk e di pse, po ndihen më të sigurt në Shqipëri. Unë ja bëra këtë pyetje edhe doktoresh Najadës. Ne nuk kemi raste në koronavirus. Nuk kemi identifikuar deri më sot asnjë rast. Por nuk mund të flas me siguri, që këtu nuk ka asnjë. Po dhe nuk mund të themi dhe themi që s'ka përderisa nuk është evidentuar dhe nga laboratori ato testime që janë bërë kanë dalë negative. Ja, nga që edhe do të rreshtë nga e tha, për besoj që ju ishi tu, dhe a e tha që ka një periud inkubacioni. Po. Edhe bëmë në periudhën kur inkubacioni është i heshtur, me fjalë se mund të po zhvillohet, po zhvillohet në mënyrë të ndrojtur, aty simptomat nuk janë. Pra është asimptomatike, themi. Dhe po këto simptoma mund të shfaqen nga një moment tjetër. Mund të shfaqen. Atëherë ky person ne kemi dhe, do të thënë përveç kësaj bëhet dhe këshillimi i pasagerëve. Në raportin në Tereza janë vënë dhe postrat të mëdhenj dhe broshura të vogla të lexuese që në rast që këta pasagerë, pra po flasim gjithmonë, po flasim për pasagerët udhëtarë që vinë, nuk po flas për komunitetin shqiptar, kanë shqetësime dhe e lidhin dhe me një histori udhëtimi, me vendet e prekura, se siç e tha doktoresha Najada, një që vjen nga Saranda, nga Korça, me këtë do të thash një grip sezonal, atëherë adresohen pra strukturave përkatëse për të bërë testin.
E vetëm mënyrë për ta evidentuar dhe për ta lokalizuar në rast se do kemi një rast të suspektuar. Unë flas gjithmonë për suspekt. Ju vetë jeni mbrojtur aty, po gjatë kohës jeni punën, me ato patjetër. Keni kostume? Patjetër. Do të thonë nëse dhe kjo është e kuptueshme, nëse stafi i spitaleve, do të thonë janë të para përgatitur për një rast që do ndodhi, do të thonë ne jemi filtri i parë që ndodhin, kemi veshjet maskat kryesisht, janë të njëcisie shumë të mirë, sepse ka disa lloj maska që quhen FFP1, FFP2, FFP3, do të thonë në bazë të sasisë, do të thonë të mikrobeve të pluhura që lejon, ne i kemi nga më të mira, do të thonë të fjalës së fundit, do të thonë janë sipas të protokollave të OBSH-s. Por në doktorën supozoj që fluksi udhëtarëve duhet këtë rënë, se ka njerëz që kanë planifikuar thënë, un fila vjen vetë, un kam pasur mundësi për të bërë tani, nuk do ta bëj. Po si un duhet të pas shumë njerëz. Për anullim nuk mund t'ju them, do të thënë në nisje, në mbritje nuk shoh në një ulje të numrit të pasagerëve, është një numër normal. Se varet nga sezoni, nuk kemi në një sezon turistik. Jo, nuk e di, për të bërë edhe një herë, si një bisedë që bëra me doktoreshën ajo atë në mënyrë që kemi rast që t'japi një informacion ndoshta më tepër, në një gjë që doktoresha nuk pati mundësi ta thotë, sepse koha bisedës është dhe e shkurtër. Për të folur pak lidhur me detaje konkrete të transmetimit të sëmundjes, më thënë. Si merret virusi? E tha dhe doktoreshën në Ada, për ne, do të thënë në kuptimin shëndetësor mjekësor, është grip. Një lloj gripe. Pra koronavirusi ka ekzistuar, nuk është se është një diçka e re që ka dalë. Ka ekzistuar më përpara që në vitet 60, tani ka një evolim, një devijim, po themi, gjenetik të kësaj virusi. Pra është njësoj si një gjendje gripale, janë të njëjta simptoma, janë të njëjta shenja dhe mënyra transmetimit është e njëjtë. Dhe pyetësori që kemi ne, nëse ja zhonuar, nuk diskutohet, ka të njëjtat shenja klinike, një grip normal, pra një temperaturë, kollë, dhimbje koke, këputje trupi, të vjella në ca raste, teshtimat, si diskuton. Kjo është. Dhe thuhet që transmetimi duhet të jetë shumë i afërt. Do të thënë që të transmetohet, distanca duhet të jetë shumë e afërt e transmetimit dhe me një kohë të caktuar ekspozimi, pra jo vetëm me një dhënje dore, do të thënë normale. Do të rresha përmendni rastin e një shkencëtari dhe një mjeku që ka parashikuar që do dalë virus mbas së kohësh, do të thënë koha është tani edhe që virus do të virusi pa njohur. Jo, mbas iku doktoresha mua më tha dikush mesazh se ai shkencëtari ka parashikuar që numri i viktimave do të jetë shumë i lartë për shkak të virusit, kështu që është një situatë dramatike. Po të bazohemi tek e dëgjova, jo, ajo pjesa e riciklimit të viruseve ose viruseve të reja është normale sepse gjithë bota është në evolim, siç evoluojnë ne njerëzit, evoluojnë viruset, evoluojnë mikrobet, kështu që nuk ka asnjë gjë të jashtëzakonshme në këtë pjesë. Edhe ju vetë si doktoresha e Jada nuk është se jeni i kapur nga një panik i veçantë, nuk është. Jo, prandaj po jo, do të thon personi i parë që është në kontakt direkt, pra personi më rrezikuar, po themi i rrezikuar, është stafi aty i inspektoratit shëndetësor në aeroportin Nën Tereza të Rinasit, policia kufitare, të cilët gjen rastin ti falenderoj për bashkëpunimin që kemi sepse edhe ata na japin shumë informacion për origjinën e udhëtimit të pasagerëve. Në rast se ne po themi na shpëton një filtr, janë policia kufitare që bën të njëjtën pyetje që nga është origjina e udhëtimit tuaj. Këtu për herë të parë dje doktor kam takuar njerëz që po planifikonin në qoftë do ndodh në një gjë këtu në Tiranë të merrin rrugën të ikin nëpër rrethin, ëh, në periferi të Komit, nuk e di, në male, skrapat. Për të izoluar skrapat në rast i. Është, më vjen edhe këto idera janë fruti i paniku të tepërt apo janë një reagim normal? Mua më duket një fruti një paniku të tepërt, më duket një lloj sensibilizimi është normal, edhe frika është normale te njeriu, por paniku më duket çik i tepruar, se po të marrim, ju po thoni që të shkojmë, morëm skraparin, beratin nga jamun, në rrethet të tjera, puna është ai rasti që ka ndodhur për shkakun në Itali, ka qenë në një zonë të izoluar të Italisë, pa në histori me udhëtime, turizmi të madh, nuk është se të mbron dhe kjo gjë largimi, sepse është ajo historia që thonë ju, iken skrapar, po dy javë parë ka qenë në Tiranë. Vetëm se mos nuk më shihet nga mendja ideja që ja thashë në Ajadës, ë, që ju po bëni atë që kanë bërë inxhinierët gjatë kohës së Strumetit, edhe inxhinierët bën shumë mirë, sepse shfryn panikun,
që ishte i tepërt në ato rrethana. Unë nuk e di nëse sot është i tepërt apo jo. Po ju po luani të njëjtën rol edhe për mua meritoni përgëzime më të mëdha, ja? Sepse ka 2-3 ditë po shohim mjek, që po flasin edhe po luani të njëjtën rol, po thon qetçoni, qetçoni, ja? Kjo është një gjë e bukur. Këtë po bën edhe ju tani. E ne po e bëjmë jo thjesht domethënë se duhet bërë, po edhe nga ana profesionale, unë thash jam vetë familjar, kam njerëzit e mi të afër dhe nga ana shkencore. Doktoresha na edhe tha që mortaliteti është 2 deri në 3%, pra shumë i ulët, që edhe një njerëz të vdesi është shumë. Megjithatë në aspekt epidemiologjik është 2-3%. Rastin e ebolës që ne e përballuam para disa vitesh është 40 deri 50% mortaliteti. Dhe me sa shohim dhe ju e përmendët edhe vetë, kishit informacionin për kurbën, në Kinë kemi një stabilizim të kurbës, do të infeksiozitet, dhe ka shumë raste që po vetë shërohen. Ky stabilizim shpjegohet me fuqinë e Kinës për të bërë ballë situatë emergjente apo me evolucionin natyral të sëmundjes? Dhe evolucionin natyral të sëmundjes, dhe siç është theksuar dhe ju e thatë më përpara që kjo sëmundje prek kryesisht, unë nuk dua të them moshat e treta, po kryesisht njerëzit me probleme shëndetësore të mëparshme, pra që kanë probleme zëmë, probleme mushkërie, probleme nefriti që themin e të veshkave, dhe gjithmonë gripi, dhe që e në gripi, mbi vendoset në këto sëmundje, pra nuk vdes asë njeri në konceptin shkencor nga gripi, por vdes nga sëmundja bazë. Gripi është një mbi vendosje e cila ullë akoma më shumë sistemin imunitar të tyre, cili ka një rëndi për shkak të sëmundjes bazë. Ju jeni dakord me doktoresh Najadën që Shqipëria i ka kapacitetet për të përballuar situata? Ne po zbatojmë të gjitha protokollet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Të gjitha, për shembull në aeroportin Nën Tereza janë të njëjtat protokolle. Siç bëhen në Zvicër, siç bëhen në Itali, po bëhen në aeroportin Nën Tereza të Rinës. Vetëm se ka shumë njerëz, nuk e di, edhe në një klimë mosbesimi të përgjithshëm. Dhe kjo mosbesim ka të bëjë me politikën, me mediat, ka të bëjë me shumë faktor publik. Edhe në këtë klimë mosbesimi ka një lloj mosbesimi edhe për fuqinë e mjekësisë për të përballuar situata të tilla. Unë personalisht nuk ka të bëjë me nivelin human ose me resurset humane të sektorit, por ka të bëjë me dobësitë e natyrës jo humane të sistemit, ëh, që janë non që shkojnë njerëzit në farmacie, nuk gjejnë dot një Ajo farmacisë është një treg privat i cili rregullohet, vetë rregullohet, domethënë nuk është ndërsa në pjesën e protokollit shëndetësore, ju garantojnë që janë të gjitha brenda standardeve. Ne jemi testuar, paktën ne si aeroport Nën Tereza dhe me historitë e mëparshme kemi përvoja, unë paktën më thash kam 15 vjet aty në aeroport. Edhe këto ditë janë një lloj ritestimi për ne, edhe një përvojë e repune, sepse nuk është e kollaj, domethënë ky fluks i madh pasagjerësh, domethënë ne gjithmonë më përpara testimet janë bërë me linja të caktuara, me origjinë fluturimit të caktuar, sepse ashtu ka qenë situata. Po kjo me Italinë ndryshoi shumë gjëra. Një provë dhe një sprovë është edhe për ne dhe po vërteton që sistemi po funksionon. Do të thotë njerëzit po çekohen, po ashtu. Gatishmëria ishte, rastet që tha doktoresh Najada, prapë është një përvojë dhe bën dhe një lloj testimi të sistemit që ka funksionuar, kështu që besoj se jemi në rregull. E din doktori që un prapë, thonë me mendjen time të prapë jam duke përfituar tani lajmin e parë që do dalin ditë ardhshme, larg qoftë, u kap në Rinë si smuri i parë me koronavirus. Dhe unë do t'i marrë telefon me njëherë. Patjetër. Të bëjmë një bisedë tjetër pastaj, në një rrethant tjetër, sepse është ndryshim cilësor i gjendjes. Patjetër. Do të thonë, por megjithatë ajo pasi të evidentohet në kur na dali rasti i parë. Sigurisht kur do dalë, gjithashtu do dalë. Nëse do dalë, inshallah nuk del. Inshallah nuk del. Kjo është unë thashë doktoresh, është mënyra më mirë për testuar, nuk e di, soliditetin e një sistemi. Po gjashtë raste që janë, domethënë kanë treguar që zinxhiri funksionon, pra që nga aeroporti se informacioni është marrë dhe nga ne, domethënë këta njerëz që tha doktoresh na ja kishin histori udhëtimi me Kinën. Pra ishin në survejimin ton të shëndetit publik. Pra ishte marrë informacione që këta pacient kanë ardhur, ishin këshilluar nga ne, që në rast të këtyre 1, 2, 3 shenjave ju paraqitun në filan shërbim, pra sistemi u çekua në një farë mënyrë dhe i dha rezultatet e veta. 6-7 persona të intervistuar, të skeduar, të laboratorizuar nuk është pak. Ju i mëshoni edhe ju dhe doktoresh na edhe i mëshoni nuk di Kinës, ose personave që kanë përvoja e jetën në Kinë. Por në Itali pse ndodhi kjo që ndodhi? Pse ndodhi në Britaninë e Madhe? Është një pyetje që nuk mund t'i jap përgjigje. Mm-hmm. Ne mund të them se ndodhi edhe në Zvicër.
Tashi mbase një Jo, shpjegim, së bazoj që... komuniteti kinez është shumë i madh në Itali dhe dyshohet që ai personi zero, që i themi ne, pra personi që ka infektuar të tjerë, mund të ketë pasur një origjin udhëtimi me Kinën. Asgjë nuk është vërtetuar sepse hetimi epidemiologjik që i themi ne, investigimi epidemiologjik është shumë i vështirë dhe është tamam një hetim në kuptimin e hetimit të mirë. Ka plas në këto rrjete sociale, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, një lloj racizmi ndaj aziatikëve, sepse asociohet çdo fytyrë aziatike asociohet me koronavirusin. Si ke pa detë, a është pjesë e psikozës kolektive, pastaj që ne të paktën po mundohemi, do të thonë, të paktën aty në aeroport as diskutohet, do të thonë që trajtimi është njësoj si për aziatikët, si për europianët, si për popullatën kineze. Por në rinas portretet aziatike janë tralla shumë. Është një fluks normal. Jo, është një fluks normal sepse ne kemi shkëmbime me Kinën, kemi një komunitet kinez i cili punon dhe jeton në Tiranë dhe me të cilët kemi dhe kontakte, kemi numrat e kontaktit të tyre, domethënë që në rast do kemi ndonjë problem. Gjithë ka pasur dhe shtetas kinez që ishin për vitin kinez aty që janë kthyer, janë skeduar nga ne dhe me këta shtetas ju këshillohet dhe auto karantinimi ai gjithmonë, është ajo pjesa. Doktor Lorenzi ishte kënaqësi që ju pata këtu. Kënaqësi ishte ime. Faleminderit. Mirëdhere, kjo është biseda që un pata me doktor Lorenz Ashorvën. Ishte biseda e tretë për sonde, biseda e parë ka qenë me Agim Vincent, ndërsa dy bisedat e tjera ka ju dedikuan situatës që lidhet me koronavirusin. E ftuar e parë ishte doktore Shnajda Çomo dhe e ftuar e dytë për koronavirusin ishte doktori që unë kam akoma në studi, që falenderoj edhe njëherë, Lorenz Hashorgun. Ky është dhe fundi i provokacionit për sonde, bashkë do shifemi ditën e premte në orën 21:00, si gjithmonë, deri atëherë, tung!